Ku je o Gjek, jo vlo, 6 muj dët jam ka të pres, kur dë me shqit mixtape-in që tash, po la emrosh. Jo, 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 bitch që ka dën me dhejt. Ju f*** si, kena me t'lo, o, kena me t'lo, bitch. Qysh more Gjiki, a këta të redbuksa të kam bu kurbana, po a e dinti që kur stërpikin s'kena me ta nol, derin kja me t'lo, qysh, kena me stërpik, mos mu, no me dhejt me album, tash me dhejtin a ne i knese. E kam bu kurbana redbuksa. Gjeki, kejt mirë, veç diçka se përke polqyjo vlo, mos qëtë më repore vlo, pa adin që këtu gjinja s'kan, nuk kan me onvër buk, kan probleme a verë, mos qëtë pore vlo vjem, se me doshta me qitë pore, so që kjo malë kena po. Që ata Gjeki, poret moj për veti, mos e qitë ne për Instagram, aty me t'po gjinja që ti ki pore. More! Se ti, bashkë që i qëtë poret, ti nuk i pore shukë. Kejt jetë në rend e ki ju bëq. Me teshat fukareve Gucci. Por she në rend, pusi. Gjeki, je tharpë si limonat, apo që, je shumë vrej tharpë je, besëm, qërë ishtë ta limonat? Sens t'ko hije, shtrylli, bitch! Asë nuk dhynë për sheja, që asë kur gjë, që. Uuu, sh**, bitch, pussy! E, që ta është pëjgjuj ta limona, blënd, ama qëtë kryp, apo që ishtë ta kryp, shumë je salti, bitch, si krypa, që. Oh, shit, sens t'ko hije? I gjelë t'je babush, s'po t'ko hije, gjuj lek. Për fund, qëta është kina me ta lo karjerën kejt edhe mixtape-in. Bima shëta se luva kejt babush qëta, bima. Qëre, me shumë me arje babush, shë. Oh, shit. Kina me ta lo karjerën, qëre, shkaj karjera baba. Për jetë. Për fund, kina me shqit edhe ujt pak, me lo mixtape-in të në qëtu kina me ta lo. Qëre, afre shto. Qëre, qëre shto allo, qëtu kina me ta lo, qëre. Ju e bitch. Shasha, lek, dej kjo. E jo blon që ndivat kish dojt penzion, ish ka mërë penzion. Zë pëtër që ki pare, për ski. Për shëndes shumë, isha morë me juve ma shumë për s'kom ku o brara. Unë duna me punu, duna me po pare, jëngë rich and successful. Faliminderit shumë, shifëm, push, vazhdo një me mqit vidu se kejt shpirtin ma këtë.